Mirë se vini në Golden Truth Tarot të shtrenjtët e mi. Për para se të filloj videon për sot, dua t'ju rikujtoj që tek website im mund të gjeni tarot e para shqiptare, orakullin e kristaleve, të dyja pakot vinë bashkë me librin udhëzues që ju mëson se si t'i lexoni vetë letrat tarot dhe letrat e orakullit, mund të gjeni gjithashtu dhe kalendarin honor për vitin 2024, aty keni shumë informacion në lidhje me ciklet e hënës, datat për se cilin cikl, ritualin e hënës së re, ritualin e hënës së plotë, ku duhet fokusoheni gjatë se cilës periudhë dhe ju ndihmon që të realizoni dëshirat, planet tuaja. Por mund të gjeni dhe stolit me kristale dhe me gur të çmuar 100% natural që unë i kam marrë këtë vit në janar tek panairi më prestigjioz në botë i gurve dhe kristaleve që zhvillohet këtu në Amerikë, në Arizona, në Tucson, Arizona. Të gjithë byzulykët, si që shikoni, janë të përgatitur, janë handmade, të përgatitur nga vetë unë. Keni dhe unaza, keni varse, keni vatë të ndryshëm, nësi u pëlqen diçka, sasit janë të limituara. Nëse doni që të rezervoni një leximprivat me mua, atëherë futuni tek website-i, linkun e gjeni poshtë kësaj videoje, tek përshkrimi, por shumë thjesht, www.goldentruthtarot.com. Aty mund të gjeni të gjitha produktet e mia, të gjitha shërbimet, gjithçka. Disa produkte gjithashtu i gjeni edhe tarot dhe letrat e orakullit, i gjeni edhe në etsy.com dhe në amazon.com dhe sigurisht dërgesa bëhet në të gjitha vendet e botës. Ju falenderoj shumë që qëndruat me mua në këtë video të shkurtër prezantuese dhe tani le të kalojmë tek parashikimi për këtë muaj. Faleminderit. Tani le të fillojmë me parashikimin e muajit maj për shenjën e peshores. Peshore, në javën e parë të majit, shikoj një person që ka energji të fortë zjarri afër jush. Mund të ketë shenjën në ascendent ose shenjën e diellit, në dash, në luan ose në shigjetar. Marrëdhënia që ju keni me këtë person do të jetë ndryshme për peshore të ndryshme. Disa për ju jeni në një marrëdhënie dashurie, disa për ju jeni në një marrëdhënie pune, ku ky person mund të jetë një epror i juaj, dikush ose menaxher ose dikush që ju duhet të jepni llogari në një farë mënyre. Për disa persona ky mund të jetë një antar i familjes, për dikë mund të jetë pjesë e shoqërisë tuaj ose edhe ortak në një biznes të përbashkët. Por shikoj që ka ndryshuar shumë nga jush, ka qenë një person mjaft pozitiv, i dashur, ka qenë një njeri me shumë sharm, me shumë humor, njeri me energji, me njeri shumë pozitiv, dhe tani e shikoj të transformuar. Është një person shumë xheloz, është një person shumë posesiv, negativ, ka shpërthime emocionale, shpesh ju duket sikur do të plasin bombat sa herë që flisni me të, sepse shpërthen në gjëra më të vogla, në gjëra më të thjeshta, shpërthen, ka një reagim shumë të fortë, shumë impulsiv. Dhe për shkak të raportit që keni me këtë person, edhe pse doni të thoni diçka peshore, edhe pse doni që në një herë ti t'ja prisni shkurt apo t'i vendosni disa pika mbi i, prap nuk jeni në një fazë që ta keni të dini, thoni po të flas, po t'ja them ato që unë vërtet mendoj, atëherë do mbyllet si situatë ose keni frikë që do të krijojnë probleme akoma më të mëdha dhe po e toleroni, po toleroni shumë në lidhje me këtë person. Këtë javë në parë, se do mos të maj, do t'ju bezdis shumë. Ty bezdis me sjelljet e veta, me arogancën që ka, me këto shpërthimet emocionale, do t'ju irritoj jashtë mase, do t'a bëj punën të vështirë për ju, sidomos personat që punojnë me këtë individ, do t'a keni shumë të vështirë për ditëshmërinë në këtë javë, dhe me zi do t'pristin që t'mbaroni punë, që t'largojnë, që t'shkoni në shtëpinë që mos t'keni më kontakt. Në javën e dytë, energjia e asit të shpatave më thotë që keni një dëshirë kaq të madhe në këtë javë për të filluar diçka të re, pra për të shkëputur, për të distancuar nga ky person. Dhe në fakt kemi dhe energjinë e hënës së re, që do të ndodhë pikërisht me datë 8 maj,
dhe do të ndjeni këtë energji për të filluar diçka, se gjithë çdo hënë e re shënon një fillim të ri për ne. Kur është në dem, ka të bëj me parat, ka të bëj me sigurin, me stabilitetin, me atë që ty të jep atë energjinë e komfortit. Dhe shumë nga ju do duan, thonë, si kur të gjeja një punë tjetër, mos punoja me këtë person, mos kisha të bëja fare me këtë person, si kur të isha një marrëdhënie tjetër, që të isha me një person që më vlerëson, ose edhe të isha vetëm fare, mos kisha pse të jap llogari askujt. Do të keni ndjesi të tilla, do të keni dëshira të tilla, në mendjen tuaj e dini se çfarë doni të bëni, por marrja e vendimit është e vështirë. Marrja e iniciativës është e vështirë, nuk keni akoma gati. Dhe e shikoj që kjo është një çështje që mund të zgjidhet shumë thjesht, peshore, shumë thjesht. Ju duket e komplikuar, ju duket sikur po fola, po ja tharë gjithë shka që unë mendoj, do kemi një debat shumë të madh, do zihemi akoma më shumë, do kemi shumë konflikte, ose do detyrohem që të kërkoj punë tjetër, do të mendon gjitha këto brënda teje, dhe në fakt, kjo është një çështje që mund të zgjidhet shumë letë, shumë letë, që mbahet në një fije peri, vetëm duhet të dish se si të vendosësh ato barierat e nevojshme ose me këtë flasësh. Nëse jeni në një situatë pune me këtë person, atëherë do të jetë mirë që të flisni ndoshta me burimet njerëzore apo me kush është mbi këtë person, pra në një pozicion më lartë, në mënyrë që t'ju ndihmoj nëse puna është bërë kaq stresante, kaq e lodhshme, e mërzitshme sa ju duket e pa drejtë, jeni në pikën që po mendoni të largoheni, atëherë provoni edhe opsione të tjera përpara se të merrni një vendim që është më i fortë, një vendim më radikal. Po kjo çështja pezull do të zgjidhet në këtë pikërisht në këtë mënyrë, duke folur, duke thënë diçka. Sepse ju mund të doni të jepni me atë dashurin tuaj, me mirëkuptimin tuaj, ndoshta edhe duke kuptuar që personi, se kjo është një çështje e veta, nuk ka të bëj me ju personalisht peshore, është problem që personi i ka të vetat, diçka i ka ndodhur, po kalon një fazë në jetën e vetë që e ka transformuar në këtë mënyrë, dhe ju me dashamirësi herë pas herë mund të keni thënë që okay, e kuptoj se është në këtë fazë, ka kaluar këtë gjë, prandaj po i qëndroj afër gjithçka. Por nëse nuk e stoponi këtë sjellje të këtij personi, atëherë këto inatet që po ju mblidhen, që po ju akumulohen në këtë kohë, do të jetë shumë të vështira që t'i kaloni më vonë. Do t'i mbani mend për shumë kohë dhe nëse në një periudhë tjetër situata ndryshon, atëherë ju do thoni po unë atëherë ty të qëndrova pranë dhe si u sollet ti me mua, çfarë sjellje patën ai me apo çfarë reagimesh apo çfarë më the, ato do t'ju mbeten në mendje për një kohë të gjatë. Jo më kot edhe nga orakulli i kristaleve. Kristali për ju është lepidolit dhe thot, ruaj balancën pavarësisht situatave konfliktuale që mund të krijohen rreth teje. Lepidoliti është një gur shumë i veçantë, është një gur fantastik, i cili ka në përbërje të ti edhe litium, që është e njëta substancë që ndodhen tek bateritë, prandaj kur e mban në trup, si varse për shumbull, të ndimon shumë të jep energji, është guri që lidhet me paqen, sepse ndihmon personat, sidomos që kanë probleme me ankthin, me stresin, ta mbash lepidolitin, të jep energji, të ndihmon që të jesh më e ekuilibruar në veten tënde, në aspektin emocional. Quhet ndonjëherë edhe guri i gjyshes, sepse të jep atë lloj komforti, atë pjesën e empatisë, krijon empati brenda teje, krijon qetësi si raporti kur i kemi me gjyshet ose si përqafimi i gjyshes, po e them në kuptimin figurativ, por njihet edhe siguri i bukurisë dhe rekomandohet të mbahet edhe tek përfemrat, tek pjesa ku mbajnë bijut apo ku mbajnë make-upin në mënyrë që të aktivizoj pjesën e bukurisë. Na ndihmon që të jemi edhe më tërheqës, edhe më të bukur, lidhet me shenjën tuaj, me shenjën e peshores.
Unë kam dy varse me lepidolit, që është ky versioni, ka versione që janë më në lila si ngjyrë, që është versioni që kam unë, ka dhe versione që janë pak më në roz. Kam, si që thash, kam vetëm dy gurë të tilë, dy varse të tila, mund t'i gjeni tek website im, tek linku që shikoni poshtë videos, por edhe tek linku tek përshkrimi videos, tek faqja ime, e gjeni të listuar, kush është interesuar janë, si që thash, janë vetëm dy varse lepidolit në që mund t'i porosisni nga unë. Ky është një gur fantastik për ta kaluar këtë situatën konfliktuale të muajit, sepse do t'ju jap energji, do t'ju jap qetësi, do t'ju lejoj që të komunikoni qartë, pa pasur frikë dhe pa u druajtur. Do t'jetë një periudhë mirë edhe fundi i muajit, sepse me datë 23 maj kemi dhe hënën e plot në shigjetar, dhe hëna e plot është gjithmonë një kohë mirë për të çliruar gjëra që nuk na shërbejnë, që nuk na vlejnë më për jetën tonë, për t'i larguar nga vetja. Dhe kur është në shigjetar, na ndihmon që ta shikojmë tërsinë çfarë po ndodh. Jo të kapemi tek gjërat e vogla, po shikojmë atë pikturën e madhe, le të themi se si po rrjedh kjo situatë. Java e fundit me energjinë e gjykimit më tregon që nëse nuk bëni diçka, atëherë do të keni jo vetëm mërira dhe inate të akumuluara ndaj këtij personi peshore, po do t'ju vi inate edhe me veten tuaj, do thoni po unë po pse po e toleroj kaq shumë, unë pse po jap kaq shumë shanse, unë pse po qëndroj në këtë situatë, pse nuk po dal nga kjo situatë, pse kam ngelur kështu në vend numrot të duroj të njëjtat diskutime her pas here. Dhe kjo sigurisht është e mirë as për ju, as për personin tjetër. Është do të krijohet më vonë në një ngarkesë edhe më të fortë emocionale. Prandaj uluni, bisedojeni disa gjëra, flitini. Është mirë që jeni përkrahës mbrojtës, por kjo ka kaluar këtë fazë deri në fillim thoni okay, ishte e mirë që po flasim, edhe që po e toleroj dhe që po e kuptoj gjithçka tjetër, por u bë një muaj dhe vazhdon kjo sjellje. Tani po ju duket më shumë si kapriço të këtij personi, si lojra të tepërta, si edhe një abuzim me dashamirësinë tuaj. Okay, prandaj kjo do të ishte gjëja më e mirë, të mos gjykoni veten tuaj. Përpiqemi mos ta gjykoni personin, vendosni ato hapësirat që mos ju ndikojë edhe ju, se po merrni kaq shumë nga negativiteti i këtij personi, apo ju streson edhe po ju prish punë në përditshmëri, në jetën tuaj personale, ka një impakt tek ju. Asnjëherë nuk është pozitive kur dikush tjetër vendos që gjithë ngarkesën e vet ta hedh në një person. Kjo nuk është pozitive absolutisht. Jemi miq, jemi familjar, jemi të gjithë, kemi dashamirësi ndaj njëri tjetrit, por vjen një moment që çdo kush duhet përballet me problemet e veta, duhet përballet me streset e veta, duhet përballet me gjërat e veta dhe të bëhet i fortë dhe t'i kalojë pa e bombarduar dikë tjetër, pa stresuar dhe njerëzit e tjerë që i ka rreth rrotull, partneren, familjarët, këdo qoftë. Vjen një moment që secili duhet të ngrihet në këmbët e veta, dhe kjo është situata që do duhet të sqarohet mes jush deri në fund të majit. Disa për jush nuk do ta kenë guximin ta bëjnë këtë gjë, prandaj edhe ju rekomandova kristalin e lepidolitit. Mirë është që kjo situatë të menaxhohet brenda muajit, pa kaluar edhe në muajt e tjerë të verës pastaj, sepse çdo kohë që kalon, çdo javë që kalon, sa më shumë vjen edhe bëhet më problematike dhe ai inati dhe mërit mes jush sa më shumë do të vinë edhe do të shtohen. Unë ju uroj gjithë të mirat peshore, uroj që t'ju kem ndihmuar me këto mesazhe, ju falenderoj shumë që më ndoqët, nëse ju pëlqeu ky lexim, lutem shpërndajeni edhe me miqtë dhe familjarët të tjerë, bëni follow, subscribe, abononi, më ndihmoni vërtet shumë që të vazhdoj të përgatis këto video për ju. Ju falenderoj dhe bashkë të dëgjohemi në videot e radhës. Gjithë të mirat, mirupafshim.